Në pritjen e organizuar për ditën e çlirimit, kryeministri Edi Rama tha se ky 29 nëntor është më i çmuar se çdo vit tjetër, për shkak se gjithë bota kërcënohet hapur nga militantë të Shtetit Islamik. 29 nëntori duket ende më i çmuar, më frymëzues, më inkurajues se sa çmund na e dukur kur armiku i ri njerëzimit nuk ishte shfaqur ende me të gjithë agresinë e vetvrastare të vetëm 2 javëve më parë. Dhe për Ramën ka një gjashmërimi e masakrave të luftës së dytë botërore dhe terrorizmit të sotëm. Por çka 29 nëntori na ndihmon të mos harrojmë është se pavarësisht se në çfarë formë shfaqet, e keqja përsëri është po ajo. Mes masakrës së Pearl Harborit dhe kasapanës së 13 nëntorit në Paris, aqsa nuk ka asnjë lidhje, po aq ka dhe një gjashmëri në egërsinë me cilën e keqja i përvishet mirës, por që pavarësisht pangjashmërisë në mjete, Papa Francesku e quan lufta e tretë botërore. Në pranitë të diplomatëve të huaj, përfaqësues të qeverisë dhe komuniteteve fetare, kreu i qeverisë theksoi se sfida e gjithë botës sot është të fitojmë luftën pa humbur paqen. Kjo sot mja është një luftë ku paqen tonë duhet ta fitojmë për ditë, duke mos ndryshuar jo vetëm rrugën, po asë mënyrën tonë të jetuarit. Kjo luftë e re është rreth parë një luftë për të mos lejuar që terrori të gjejë vend në zemrat dhe në mendjet tona.